Qytetarët dhe opozita në komunën e Istogut kanë qëndrime të ndryshme sa i përket qeverisjes së kryetarit Haki Rugova nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës. Sipas qytetarëve, në këtë komunë është punuar mjaft, duke filluar nga infrastruktura rrugore, shëndetësia e sektor të tjerë. Taf Zeqira, i qytetari i kësaj komune, thot se rreth 80% e rrugëve dhe 60% e kanalizimeve janë të përfunduara. Si bazë buxhetit, qytetari i komunës Istogut mirë ka punuar, kuptet kënaqshëm me rrugë. Në përgjithësi rrugë, përmi 80% janë të kryme, ujësjelësët janë qashtu të kryme, kanalizimit janë, shumë me thonë 80%, përmi 60%. I gënaqur me punën e kryetarit ishte edhe Fahri Mavraj, por si pas ti duhet të punohet ende. Nuk u punu mjaft, mund tjetë edhe ma shumë punë, po mund thomi jemi të kënaqur me punën që bo deri tani, mirë po gjithmonë ka danë dhe ka mundësi, po në punu ma të ipër, po si përfundimisht, po shbo një punë mirë. E ndryshe shprehen përfaqësues opozitar. Lulzim Shoshi, asambleisti i PDK-s në këtë komunë, thot se sistemi arsimor nuk është në gjendje të mirë, duke shtuar se edhe menaxhimi i punëve nuk po shkon siç duhet. Në arsim, komuna jonë që lënë qysh shumë kohë më përpara, sidomos në qendrat, në dy qendrat e mëdha të shkollave të mesme që ekzistojnë në komunën tonë, në gjimnazin në Istog dhe shkollën teknike në Gurakoc. Aty asnjëherë nuk është arritur që të instalohet një udhëheqje e mirë dhe menaxherat e mirë në ato shkolla. Kurse Adrian Hulin nga Vetëvendosje thot se transparenca në komunë nuk është në nivelin që duhet të jetë, pasi sipas tij nuk u lejohet qasje në shumë dokumente ku edhe është lejuar me ligj. Transparenca komunale këtu është vetëm atëherë kur ju lëvërdis, kur e kërkon një dokument të cilin këta nuk mundën me ta arsytu, këta gjithmonë e shpikun një ligj ku ty tregojnë që nuk pas këtë drejtë qasje aty. Sipas tij, edhe në sektorin e arsimit ka probleme, të cilat nuk po vazhdojnë të zgjidhen. Tribuna Channel ka bërë përpjekje që të marrë qëndrimin e kryetarit të komunës Haki Rugova apo të zyrtarëve komunal për të arriturat dhe ngecjet e komunës, por ata nuk kanë dashur të flasin.